i gjithë angazhimi i qeverisë shqiptare për impiantin e Elbasanit dhe për impiantin e Fierit është 54 milion euro me TVSH për 33 vjet. Çfarë lidh sot treja Edi Rama, pse s'ju thua shqiptarve, i lidh fakti që ka një pronar të vetëm. Ai është prestanome, ai është fasada, ai është maska pas cilës qëndron ti dhe Bena Metaj. Prandaj futet dora në buxhetin e shtetit dhe nxirren 400 milion euro. Tani, gënjeshtar ti apo gënjeshtar unë? Okej. Okay. Nëse janë 400 milion euro, unë jap dorëheqjen lulzim. Nëse janë 400 milion euro për impiantet e përpunimit dhe trajtimit të mbetjeve, unë jap dorëheqjen. Ti e jep dorëheqjen? Sikurse e dëshmon buxheti 2017, dy janë qëllimet e politikës ekonomike. I pari është pastrimi i parasë së prodhuar nga droga dhe krimi gjatë mandatit parë qeverisës. Sot janë të paktën qindra milion euro në duart e krimit. Janë shuma marramendse. Në shërbim këtij qëllimi, Edi Rama po mundson pastrimin e parave të pista në formën e PPP-s duke lënë dorë të krimit, rrugët, shkollat, spitalet. Rruga e Arbrit, e njifni rrok gjokën? E njifni? Ju të Republikës Re mos më shifni me çudi se ju nuk e njifni. Këta të Republikës Vjetër e din që rrok gjoka është firmëtar i themelimit të Partisë Demokratike. Rrok gjoka është sponsor i çdo fushate të Partisë Demokratike. Rrok gjoka është përfitus i tenderave, normal, s'ka problem, të kryetarit aktual Partisë Demokratike, kur ishte kryetari Bashkisë Tiranës tonë. E njihni rrok gjokën? Rrok gjoka do i pastroj parat. Parat e kujt do pastroj? Parat e kujt do pastroj? Parat e lumit që nuk ju merr juve më mirë dhe t'ju nxjerrë të paktën në fund të kthjelluar dhe të larë. Ato parat do pastroj. Po ti qesh? Pse mos qeshesh? Për ty e gjitha kjo është një lojë. Ti je një loj me një lodër që ty ta kanë falur mërçun. Ta kanë falur lodrën ti si a di as vlerën, si a di as kuptimin, si a di as funksionin, dhe në fund fare do ta bësh copë çik si ata kalamajt që e marrin lodrën dhe e prishin në fund dhe thotë dua lodër tjetër. Po lodër tjetër për ty nuk do ketë.